studio, miq të dashur, në këtë pjesë të radhës të programit ton, ku me thënë të drejtën, në çfarë studio, hajde t'i bëjmë ca komplimente vetes. Po vazhdo, kaq. A pse kishin për bukur? A do po prisim të vetja për ne? Jo, jo, ju të dy jeni një studio shumë të bukur, padyshim dhe ju shumë të bukur, po ja nisim nga studio, nuk e bën sa madhe shtore që. Unë aty doja dilja që sa kënaqësi kemi që ta diskutojmë këtë temë që kemi, sa kënaqësi kemi të kemi këta të ftuar në studio. Angelën e kemi për herë të parë, po ty Andi je bërë si shpinë. Unë jam këtu si prezon, guys, të opinionin dhe gjithkohës këtu, kështu që po jam shumë i lumtur për këtë çuditëri që edhe pse zgjohem shumë herë. Andrea gjithsesi është gazetare që ta prezantojmë, Baxhia apo jo mbi emri, kurse Andi Andi është gazetar. Edhe pse do vija një klub tutto fare. Domethënë që ti Andi pafshi. Te roli gazetarist ti mund të merresh me medien, mund të merresh me shtypin, me çdo gjë apo jo. Praktikisht i ke prekur të gjitha fushat. Për herë të parë unë ndjeva shumë mirë prezantimin që më bë, domethënë, se unë blogger, çfarë të thon? Jo, jo, ka raste që më thon ti je thjesht gazetar, ka raste që thon për shembull thjesht sepse tek të prezantimin përvesh, ose thjesht thon person i njohur në internet për shembull. Ekziston ti, po ti patjetër e ke. Si? Ekziston dhe kjo po e pyesja thjesht person i njohur në internet, influencer, influencer. Angelën e kemi për herë të parë sikur se e thoja, është gazetare, po patjetër edhe ajo bën shumë çka në jetën e saj, nuk mjaftohet me aq, por shumë morën vesh që Angela këndon. Ti Angela do na vish na këndosh një herë se kemi një stage këtu. Po më ftoni javën tjetër, do taksera do zgjohem prap herët, s'kam ç'bëj. U nda, u tha u bë Angela javën tjetër vjen të këndoj. Megjithatë sot jemi këtu për të folur pikërisht për të rejat më të fundit nga në Kosovë thonë estrada, në Shqipëri themi showbiz ose gazetaria roz, shpesh herë referohemi. Ka patur shumë ngjarje andi herën e fundit që ka ardhur në program, ka qenë në Korrik, kështu që nga Korriku deri tani hy sa kanë. Sa veta kanë lindur? Sa veta kanë lindur, kanë ngelur 7 zënë, ha. Jo beshaka. Kryesisht ngjarjet e showbizit të periudhës që nga Korriku kemi qenë herën e fundit bash deri ditët që po flasim, kanë qenë projekte reja televizive, spektakle të reja, rinisja, emisione. Gjithë atë nuk ka pas shumë lëvizje, me sa kemi kuptuar. Një lëvizje ka qenë, po ka qenë madhështore. Kush ka qenë? Ikja e Luanës. Pa. Dhe si një person në një stafin e Luanës, që unë delegoj direkt punën. Në fakt, shumica prej nesh e dëgjonim gjatë gjithë kohës këtë lajmin e madhë që Luana u largua pas 15 vitesh nga Top Channel. Po unë mendoj që Luana është shumë e zgjuar, jo se kam punuar me të dhe se e kam shumë gjan, nuk është e vërtet. Po mendoj që është shumë e zgjuar që gjithë kreditet ja dha vetëm vetes vetë, edhe lajmin e publikoj vetë në Instagramin e saj. Ishte dalë lajmi ndërkohë që di që po prandaj ne diskutonim, po nuk ishte një gjë fikse. Nuk di çfarë do bëj. Ajo tani më ka një projekt shumë të bukur dhe shumë të madh. Shikoj, mos harojmë Angela që sot, më fal që ndërpreva. Sot Luana zoton një media ndoshta më të fuqishme se shumë media televizive në Shqipëri, ëh, që është Instagrami me 1.5 milion ndjekës ndoshta. 2 milion. 2 milion ndjekës. Që ajo patjetër është një influencer, ëh. Duhet ta pranojmë Luana. Një nga të paktat ndoshta që kanë. Po, le të themi, lajmi bëri më shumë buj për shkak se në mes ishte një spektakël si Big Brother VIP. Fillimisht është aluduar që para 2 viteve që drejtuesja dhe autorja e Big Brother VIP do të ishte Luana. Pastaj ndërhyrën zëra që thonin që do ishte Arbana dhe ne deri para se të kishim konfirmimin e plot nga Arbana vet, kemi qenë që gjithë kohës të dyzuar kush do jetë prezentuesja dhe autoria, deri sa më në fund ishte vendosur që do ishte Arbana Osmani, të cilën e deklaroi vet Arbana që do të që ishte ribesuar sërish drejtimi Big Brother. Edhe këtu pastaj nisi pikpyetja se kur do ishte Luana, duke qenë se Big Brother gjithmonë është transmetuar të shtunave. Pastaj ne u njoftuam që Big Brother do të ishte të premten dhe të martën, ditë që i bie prap Luana të ishte bosh, edhe mungesa studioja gjithashtu. Po, studioja e përdorur e njëjta, po është kapanoni i ri ndërtuar Studio Nova që është vetëm për spektaklet të mëdha si. Nuk është e vërtetë. Ja ku e kemi. Do ta dëgjojmë. Studio e Luanës. Studio e Luanës nuk është prekur. Jo, pa të po thoja. Po pra, është një tip kapanon për ti. Është ato që nuk është e vërtetë që për mua, jo për ty. Janë dy vende të ndryshme, po rrisia është për herë të parë shtëpia e Big Brother ndodhet shumë afër me studion e
Big Brother. Pra është në të njëjtën zonë të Top Channel-it. Domethënë kur bërtet në studio dëgohet në shtëpi. Jo, pak. Është bërë punë e mirë. Dhe kështu që ka qenë dhe ka ndikuar ky format midis fërkimit midis dy moderatorëve, pra tani zëra brenda thonë që kjo ka qenë një nga arsyet se edhe Luana është larguar nga Top Channel, por në ditëlindjen e vet në Mosgaboj Luana ka treguar që ka një projekt të ri që është dedikuar vajzave, nuk ka treguar ku do të jetë, do jetë në televizion tjetër, do jetë në YouTube apo në një network tjetër, kështu që betet thjesht për të na e thënë prap Luana ku do të jetë. Po ndërkohë, siç ne shohim edhe në video në The Duel, përgatitet për një projekt me Armendë Çepagiçin edhe Darko Dimitrov, që besoj është një ritë shumë e madhe, sepse jo çdo kush mund të ketë një. Po flasim për muzikën. Po, për muzikë, për muzikë. Sepse duhet thënë që jo të gjithë mund të bëjnë një projekt muzikor tek kjo dyshe dhe prandaj duhet ekonomike apo për çështje. Përveç se çështje ekonomike, sepse Armendi dhe Darko janë dy prej producentëve dhe muzikë shkruesve më të shtrenjtë aktualisht, por edhe sepse ata i përzgjedhin personat me të cilët ata punojnë dhe nuk mund të bëjnë këngë për këdo. Majsa kemi dëgjuar të paktën. Megjithatë është diskutuar Angela për një konflikt midis dy moderatorëve, Arbanës dhe Luanës. Edhe në rrjetet sociale ka pasur shumë reagime. Tani unë nuk kërse mund të flas kundër se cilës nga të dyjave, sepse Arbanën e kam gjanë në top, Luanën e kam në zemër, se dua fort. Unë mendoj gjithsesi që ato janë dy më të mirët aktualisht, edhe do isha shumë e lumtur nëse do t'i shihja duke bërë diçka bashkë. Mendoj që do ishte një bombë shumë e madhe për estradën apo për showbizin shqiptar. Po më shumë nuk di të të them, ose nuk dua të them. Jo, më tepër me deklaratat që janë bërë, apo janë dhe ju kërë shkëtur, Arbana jo ka refuzuar të japë një përgjigje. Po, është se e mardhënja dy divave që mund t'jenë për shumë në Hollywood, që mund t'jenë të dyja shumë të mira në lojnë e vetë, por bashkë nuk e kemi parës një herë të kejnë një loj komunikimi apo një loj për balje, në që ose mund të themi këshu. Luana asë njerë nuk e kam bështetur Arbanën, Arbana asë njerë nuk kam bështetur Luanën. Shë e vërtet, Arbana e kam bështetur Luanën. Kur e kam bështetur? E Big Brother ku kam qërun e ka futur brënda si të ftuar. Po flas tani që... Po flas të dy, që Big Brother kishe ti? Dyshi, para 12 viteve. Gjene koma, këshu që... Jo, po them, dhe më thëm publikisht në stadet që janë aktualisht, asë njera nuk është se ka shperun dhe një gjë, asë për mirë, asë për kejsi, si themin, asë mish, asë pesh, këshu që kanë qenë neutrale me njera tjetër. Miqdatë, Luana është reaguar shumë e moderuar në deklaratën e saj, ka thënë se në Top Channel ka kaluar një jetë, kështu që do jetë gjithmonë mirë njëse këti televizioni. Edhe pse me Luana në trek vështirë se klani do t'a linte pa e marë, besoj unë, po kjo mund vete... Po pra në angeli Luana... Pasha të rarë janë të zëna. U përfol njerë si kur do prezenton të Klanifornia, duke qenë se Marina ta është shtatë zënë dhe në momentin që ajo do t'lin të mund të prezentoj Luana, por nuk ka pasur... Ka egzistuar si mund t'i angele? Po ka egzistuar si thashe them, po pasaj u konfirmua vet nga turi që do ishte Marina dhe nuk... Jo, e kishte shoqe... Po pra, pandaj pyta, e ka egzistuar si mundësi... Unë di vetëm që them që projekti i ri thuaje do jetë shumë i madhë dhe shumë i bukur, po më shumë nuk me lejohet të tregoj asgjë. Shumë i madhë dhe shumë i bukur. Bukur shumë. Edhe me shumë lek. Dhe me shumë lek. Se ju keni qef të gjyre. A marrë në gjyre. Ja, me shumë lek për publikun. Pra, investim për publikun. Të hedhura. Të hedhura për këtë format. Edhe shumë shpirt. Që ka duhet gazetarë aty. Dërko që këto ishin, letë të themi, lajmet kryesore në lidhje me këto dy vajza. Po, s'kemi pasur vetëm këto të dy, apo jo, kemi pas edhe situata dhe ndodhit të tjera në showbiz. Genta Ismailin e kemi shtatë zanë. Në fakt, lajmi Gentës ka qarkulluar që në verë, për Genta kur nuk ka pranuar gjë. Që si vajti këj mua betë Genta o bëbër të lindur edhe? Po fix, Genta kur në e sili një vjetë, që unë të hecë, do më të nëse gocën. Si janë dola, më duket. Në fakt, që në... E ke kajsh të fuqish me gojën? Për gjithmonë, për zotin, gjithmonë. Që se themë unë dikuj që për shumë të kam parë në ndër sikuj e shtatë zanë, del shtatë zanë pas dy në fakt në verë, qarkulloj një foto e Gentës publikuar nga partneri saj që dilte le temi goxha e fryrë në forma trupore që u bë pjesë e një debati që a duhet bullizuar, apo s'duhet bullizuar, a duhet përfolur. Sigurisht që jo, apo ka njerëz që thonin, po, do më dhëmë se duhet hedhur kjo foto kështu. Që u aludua, sigur Genta është në pritje të ëmbël, për Genta nuk e pranoja asë njëherë, dhe duhet themi që gjithë saj periude ka qenë me udhëtime me bashkëshortin. Ja, e ndolla prap do martohen, duke. Me të dashur, me partnerin e saj, edhe vetëm para pak
disa ditësh në një video shumë të lezetshme do thoja unë, ajo ka konfirmuar që është një pyetje të ëmbël, edhe shumë e lumtur për këtë. Dhe do të thënë që kulmon në një fazë në të cilën ndodhet Genta, që karriera e saj muzikore është një pauzë aktualisht. Dhe po përgatit dhe mosha për bën të vetën sigurisht po dhe ai ka korru ka përshtypjen Genta ka korru gjitha sukseset që mund të korte në muzikën shqiptare, kështu që tani mbetet thjesht të shijoj jetën e saj personale. Dhe meqense formon dhe pak bullizmin, duke sikur Albinako po zien tani rrjeti duke e sulmuar Albinakon, nuk e di Angela e ke ndjekur si situatë, për shkak të një deklarate që ka dhënë tek një nga emisionet ku ai është pjesë. Ka qenë një deklaratë që Albinako ka bërë ku për një vajzë të vogël, 8 vjeçare, e cila ishte le të themi e shëndetshme, i ka thënë të pëlqen më shumë të hash apo të kërcesh. Ajo ka thënë të kërcej. Ajo ka thënë të kërcej, dua më pëlqen të kërcej dhe Albi ka insistuar ka thënë je sigur duke vënë në siklet. Po unë mendoj që kjo është një gjë tipike pak a shumë e Albit. Domethënë ai e di që ka nevojë të bëj zhurmë dhe bën zhurmë në një metodë në një tjetër. Pak a shumë të njëjtën gjë ka bërë. Ti mendon si një lloj strategjie? Po pa kohë më përpara u morën shumë me Albin për faktin që po prapë një pjesë bullizim fizik, po. Për faktin që një zonjë mbi të 40-tat nuk duhet kërcente, po duhet shkonte dhe të bënte fëmijë, domethënë ai e di se çfarë shet, e di se çfarë duhet të thotë. Mos ndoshta Albi ashtu është vërtet në ato bindje, është rritur dhe ka këtë mentalitet. Të përsëritura kaq shpesh sepse nuk është hera e parë, po këto kanë qenë dy herët që kanë qenë ato fluckat që kanë shpërthyer. Edhe duke parë gjatë gjithë kohës si shprehet Albi në media që nuk është as shumë i artikuluar në linjat që duhet dikush në personazhin e Albit, pra që është një artist që vjen nga ka një barrierë nga pas artistike që duhet të jetë pak më i kulturuar, më i edukuar dhe më me takt siç i themin ne. Dhe gjithmonë le të themi takti i ka munguar Albit, kështu që mungesa taktit nxjerr ato anë të tua që publiku ndoshta nuk i di për ty dhe këto kanë qenë dy herët që Albi është më mirë që të jetë kështu, pra që Albi të thotë realisht atë që mendon dhe pse mund të jetë edhe ai. Po do të ketë pasojë ajo është fartë tuaj. Patjetër, po është për Albin, po prap. Po Albi nuk... pra të gocën e vogël padyshim, po dhe për Albi nuk ka marrë për shembull në emisionin në Top Channel në Diell në mos gaboj në rubrikën Just Dance. Nuk është se ka pasur Albi pasoja, sepse televizioni në cilin është... Si pasoja personale, tani... Po t'i kush dhe t'marë... Si figur publike, më tepër. Albi ka marrë ato dhe asgjë s'ka ndodhur, Albi ka vazhduar punën. Ideja është që në momentin që publiku ty të kthehet kundërt, dhe për gjëra që aktualisht qëndrojnë, televizioni në cilin ti punon duhet të marrë masa, pra... Nëse po e marr si shembull, nëse ti bën komente për një grup të caktuar shoqëror dhe ky grup i të kthehet i gjithë kundër ty, sigurisht që televizioni duhet të marrë masa ndaj teje sepse ti përfaqëson të paktën. Po, sepse ti përfaqëson logon e Orës, nuk përfaqëson thjesht Arionin. Pra këtë them, për sa kohë nuk ka pasojë, Albi do vazhdoj ta bëj këtë. Unë e qëndroj faktin që duhet të ketë pasoja ose qëndrime nga punëdhënësit kur bëhet fjalë për personazhe publik, të cilët të bëjnë të tilla deklarata, sepse do të bësh të tilla deklarata kur shumica e fëmijëve mund të jenë të shëndosh apo pak të majmë mbi peshë, le të themi, ka një ndikim shumë të madh. Patjetër që po. Edhe është e shëmtuar, për mendimin tim është shumë e shëmtuar sepse janë fëmijë. Është e vërtetë Andi dhe ashtu sikur se thash rrjeti ka zier praktikisht nga këto komente, por le ta pranojmë dhe le të jemi të vërtetë. Nëse diçka ka marrë vëmendje në këtë periudhë, ka qenë pikërisht Big Brother, që duket se ka sfumuar totalisht edhe përputhen që mori një vëmendje shumë të madhe, tani duket sikur të gjithë njerëzit janë të dhënë pas Big Brotherit. Ai po prodhon lajme për portalet, ka marrë vëmendje tek publiku, edhe prit. Apo jo, Angela? Kishte 4 vite në DNA-n time që nuk bëj më një Big Brother, edhe ne shqiptarët vdesim të shohim se ç'bëjnë njerëzit e të kuptojmë si shkon jeta e tyre. Është më tepër që Big Brother këtë vit është me VIP-a, me njerëz të njohur, që ne kemi një kuriozitet akoma më të madh për t'i parë edhe për të shikuar se si do shkojnë me njëri tjetrin, duke qenë që janë karaktere shumë të ndryshme nga njëri tjetri. Mua më pëlqejnë... Si të duk për zgjedhja e personazheve? Më pëlqen fakti në fakt që janë të gjithë shumë të ndryshëm. Nuk janë fare të njëjtë me njëri tjetrin, dhe po më bëjmë përshtypje disa personazhe që jashtë i kemi parë shumë ndryshe nga ajo që po të tregojnë brënda. E mendoja shumë të qetë Fifin, unë e njohë edhe personalisht, me mua ka ishin gjithmonë shumë e dashur, shumë e ëmbël, aty brënda mbase presioni e ka bërë.
Valla, edhe unë t'hapër mishë. Edhe unë t'hapër mishë, po. Që shumë drejshë, nuk në një fizi që duhet. Kam fikin, po, të bëri përshtypje për shkak se është... Më bëri përshtypje e sepse jashtë Fifi transmiton vetëm pozitivitet, aty brenda sa u fut ishte me shpatë në dorë edhe donte të merrte të gjithë momentin. Po, mendoj shumë mbase kjo është edhe një taktikë e saj, sepse nëse ka ishën qëllimi të marrë vëmendje, besoj që ja ka arritur. Një tjetër personazh që marrë vëmendje andi ishte dhe Ilir Shaqiri, apo jo? Ilir Shaqiri me deklaratën ati që... Unë mendoj që gjithë nga ta kanë marrë pak vëmendje, gjë që ishte pritshme, sepse të gjithë aty janë personazhet kalibrit jo shumë të famshëm. A të do thua, nëse i shifni të gjithë personazhet në treg, ka që Donaldi, Fifi... Ilir Shaqiri, Ariola Demiri, Sheila Agjira. Jo, të tjerë s'kanë që në treg, praktikisht aktive në momentin që... Do thëje që janë personaje që sigurisht janë gatit dhe të gatshëm të bëjnë gjithë shka për të bërë për të bërë të famshëm, për të marrë më shumë vëmendje, do thoja unë. Sepse le të themi, ky është edhe qëllimi për cilin kanë hyrë, sepse ndryshon nga Big Brother i normal që janë njerëz normal, si punarë jonit para 12 viteve. Po tjetër, po tjetër, normal. Po, të kisha këtë që po bëjë sot, po, okej, po ka persona tjerë që thjesht hyjnë për ta provuar si eksperiencë, një eksperiencë ndryshe, duan të kenë pak më shumë adrenalinë në jetën e tyre dhe hyjnë për këtë. Ndërkohë që këta gjaka kanë qenë të famshëm, paka shumë kjo është tjetër pjesë e diskutimit, kanë qenë të njohur. Dhe arsyeja për cilën hyn aty është për të rritur popularitetin që ata kanë. Dhe vetëm mundësi për ta bërë këtë është për të bërë show. Pra, unë të paktën personalisht jam përgatitur që të 14 ata janë gati të bëjnë çdo gjë për show. Mund të zihen, mund të unë nuk besoj që Fifi në jetën reale mund të zihet për mish. Nuk e besoj këtë gjë. Nga ana tjetër kemi edhe persona të tjerë për shembull që janë gati të tregojnë dhe historitë e tyre personale që nëpër intervista nuk e kanë treguar kurrë. Për shembull historia e Ariolës që është tradhtuar nga bashkëshortin në mënyrë konstante për 6 vite nuk e ka treguar asnjëherë, mos gabojun, kështu që e ka treguar aty dhe ka një arsye për këtë është që ai është një format i cili ka nevojë për ndodhi çdo ditë. Dhe kështu që ata janë të zgjuar dhe i kanë llogaritur shumë mirë cilat janë ndodhit që do të shesin dhe do të jenë ata në qendër të vëmendjes. Mos harojmë që e shtuna është pjesa më e rëndësishme ose e premtja kur jemi. Marta ose e premt. Po, është pjesa më e rëndësishme, kështu që 2 ditë para ti duhet të lëshosh bombën që në puntatën e radhës të dish. Ti je në vëmendje, po. Po janë lojtar ata. Jo, është edhe vetë formati. Squid Game na i ka mësuar këtë gjë. Po, i sa mirë do ishte sikur ti ishe në Squid Game i dy jo për të vrarë, jo, jo, e bësh aka. Por për ata që se dinë është një serial që është shumë popullor në Netflix. Po, është një serial që po ndjekin e dinë se ai shumë meme sa ka ndodhur këtë për ju. Ilir Shaqiri gjithashtu deklaroi që kishte tradhtuar. Kishte tradhtuar. Ama kombinimi interesant, Iliri që ka tradhtuar bashkëshortën flet për ballë Ariolës që ka qenë tradhtuar nga bashkëshorti. Dikush është më e bukur në rrjet për shkakun do shkruajuar më shumë Ariola që është tradhtuar sesa Iliri që ka tradhtuar. Se është femër. Po, sepse është. Në Shqipëri vazhdon groja tjetër. Sa ajo tradhtua dhe u sulmua? Po, nga ana tjetër kemi në rrjet për shkakun prapë Ariolën që sulmuat pse ka lënë fëmijët jashtë, ndërkohë që kemi edhe Ilirin për shkakun që sërish ka lënë fëmijë jashtë dhe prapë nuk është se ka marrë ndonjë kritikë apo edhe Sabiani, po, u ka ekstra ose Paloma, ka lënë. Edhe Rudina, po. Nuk po se janë gjithë me fëmijë përveç Donaldit, që ndoshta Donaldi ka ndonjë fëmijë pse di, po. Deri në fund. Megjithatë është diskutuar brenda shtëpisë apo jo mes Donaldit edhe Semit për Bora Zemanin. Po, dhe ka qenë shumë fani se unë parë kam vërmendur. Një sekondë, do të them edhe një gjë, po të lutem mos u mërzit. Tash e them. Po, po Angela. Unë mendoj që është një tjetër lojë. Një tjetër lojë. Pra ata janë kanë hyrë me këtë synim për të luajtur edhe me situatën. Të paktën nga ana e Donaldit. Si të hakmerrem dhe një njeriu me një armë shumë të fortë. Shoqja e ngushtë prej 15 vitesh. Që t'ja nga smoj shoqen e ngushtë, t'ja bëj për vete? Ata kam përshtypjen duhet kënë qënë mishë pa tjetër që më përpare, mishë të afërt. Po më nërën se si... Po se shoqja ka qefi pra me që është lojë nga Donaldi? Varet se në që sens e ka shoqja, tani nuk jemi në kohën e asnjërit prej tyre, ne hedhim hipotezën. Unë mendoj se sigurisht ata njihen të dy jashtë. Se kjo ka çik probleme me këtë muhabetin, këtë bisedën e mashkull femër si vëllezër. Jo, i shohim, çiko, tani në qoftë se Donaldi ka qenë i lidhur me Borën dhe Semi ka qenë shoqja e ngushtë e Borës, normal, ata kanë qenë në një tavolinë, kanë gatur biseda të tjera. Po, që është një ndarje as pak e mirë mes të dyve, sigurisht shoqja e ngushtë duhet të jetë në krahun e shoqjes së ngushtë. Po, ndoshta Bora i ka thënë shko, bëj çfarë. Po, jo. Unë mendoj që është
do thoja loj nga të dy, se kjo fjalla loj duket sigur është konotacion negativ, për është... Negativ jo, është... është një marrëveshje e fshehtë. Menaxhimi i mirë i situatës. Po, dhe të dy kanë rënë dakord që të afrohen, sepse ata të dy aktualisht po tërheqin maksimumin e vëmendjes në shtëpinë e Big Brother dhe askush tjetër. Sepse fillimisht... Shiko se Fifi të vjen këtu tani, ë? Qiftet hipotetike, ta prisim sa gjëra. Format, qiftet hipotetike, në çdo format televiziv, siç është Bigu, për shkak qiftet hipotetike kryer. Po që janë me pyetje gjithkohës që njerëzit nuk e kuptojnë që situata normale. Ama fenomen inteligjencë tregon ky fenomen, që thotë që janë dy lojtarë shumë të mirë dhe e din shumë mirë se çfarë do publiku. Këtë se vëmë dyshim. Pra kemi në fillim që Semi fërkon kurrizin Donaldit të përqafohen afër, pastaj që lahen në pishinë së bashku vetëm ata të dy që janë gati të bëjnë matching tattoo bashkë. Që nuk janë shenja të dy shokëve në mendimin tim. Ti po thua që mund të kenë diçka bashkë? Si, ja, jo realisht. Por mendoj. Në asgjë po këndoj, ja, më kujtoj. E vazhdo këndoj, vazhdo. Kishim Angelën që këndonte. Kështu që mendoj që është një situatë qoftë nga produksioni, qoftë nga ata të dy, domethënë është krijuar për të marrë vëmendje. Është krijuar, po, është krijuar, nuk është 100% reale. Se unë mendoj që marrëdhënia që ka Semi me Borën, që janë shoqë të ngushta prej vitesh, nuk do ta linte Borën për t'i afruar Donaldit për hir të vëmendjes. Nuk e besoj. Unë të paktën personalisht, qoftë se shoku im do ndahej me dashurën e vet, unë pavarësisht se do ishim shok, mund të ishim relata politikisht korrekte, por prapë nuk do ishim aq të afruar. Nuk e di pse si kanë qenë ndodhit edhe dinamikat brenda në çift, kështu që i dim. Për te Bigut ka ndodhur ndonjë gjë tjetër? Jo, em si kresha pritet bëhet baba për herë të dytë. Ja, bravo. Sa e bukur kjo. Do jetë baba i një. Po nuk ka marr ai shumë zë edhe vëmendje saç. Djala po vajs diet. Jo, më duket ende. Jo, me sa lexova unë ishte djalë. Djalë, ëh? Po. Okej. Me sa lexova, të paktën. Ledri ka bënë një fëmijë tjetër? Jo, Ledri. Tuna dhe Patrisi si kanë marrëdhënie? Mirë, deti. E dikush është e bukur në shoqërinë tonë, që kur duket për shembull, është si puna për shembull kur nxjerrin albumet këta të huaj që kur e din që do nxjerra del, këta të tjerët nuk nxjerrin gjë se e din që do i groposja del. Edhe kështu funksionon këtu. Do nisi Big Brother, okay, s'po bëjmë asgjë të tjerë. Po presim kohën që të sfumohet Big Brother që jo realisht nuk është se ka pasur ndonjë të tjera të bushme. Në fakt duket sikur pjesa e show-ve televizive ja ka marr pak pjesën e muzikës, sepse nëse i shohim Dafina, Elvana, Kresha sikurse the, apo edhe personazhe të tjerë nuk janë Loredana me muzikën s'kan përgjë. As Loredana me muzikën. As janë ndarë as janë lidhur. Jo, nuk e dim çfarë ndodh. Kështu që duhet sigurisht. Ju lutem bëni diçka. Jo, i lutem këtyre këngëtarëve bëni diçka, ju lutem. Kam një shokun tim që e përshëndes, që është i dashuruar me nusën e atij Gengengut. Si e ka ai që i thotë çapan nusën e Feros. E Feros. Si e ka nusën e Feros? Arbenita. Arbenita, eksakt. Ai është i dashuruar me Arbenitën, ai shoku im dhe më tërçon një mesazh para sa ditë, është ndarë. A ishte shumë i lumtur. Tani janë. Kishin kohë ata që ishin të përfliteshin ndar. Po prapë për fol që ishin ndar. Tani ai mos t'ash gënjej me atë shokun ton. Po ta provoje ose. Po pra, është ndar apo jo Arbenita me? Po nuk dihet. Unë paktën në dijen tim e di akoma që janë akoma në zëra që janë ndar, si janë ndar akoma. Feros jet akoma me vajzën. Kështu që ja të sendan dot ai se ka. Po Angela po ti ke dëgjuar? Nuk është se kam dëgjuar shumë për këta të dy, të them të drejtën, po unë nuk i besoj më çifteve të showbizit, më duket sikur të gjithë kanë një dëshirë që të pajtohen edhe të ndahen brenda një periudhe kohore shumë të shkurtër, kur e shohin që kanë rënë në gjumë dhe kanë nevojë të marrin një lloj. Vetëm çifti që as politet, po vazhdon në mënyrë konstante është Dojna. Që me partnerin e saj. Po nuk besoj që Dojna ka nevojën që të marri vëmendje me këto lloj cicnicësh. Jo, po them që është vetëm çift që është konstant në Instagram, e shef që nuk ka së ndajen as lidhen janë konstant. Dafina me DJ Gikun janë shumë konstant me njëri tjetrin. E vërtet, edhe Dafina. Po, ato dy. Ja, do kanë patur ca ulje ngritje në fillim, ë. Në fillim, po. Jo tradhtia, jo janë bashkë, jo si janë bashkë. Diskutohen. Megjithatë ke shumë të drejtë. Unë mendoj që janë çifte, unë mendoj që të paktën kosovarët, qoftë mund shqiptarët e Kosovës, janë çifte më mendje hapur, pra i pranojnë ngambimet e tyre dhe punojnë për t'i rikuperuar. Edhe kur ndahen, për shembull, mbajnë relata shumë të mira. Për shembull, Dafina, pa çka se ka qenë lidhur gjatë gjithë verës me DJ Gikun, ishin koncerte me Ledrin. Kështu që do të thotë marrëdhënia ka qenë. Po, faktën në syrin tim është goxha, e goxha ka dalë në foto me Dua Lipën. Po, edhe me gocën. Edhe Ledri duke sikur ka rënë shumë qetësi apo jo. Ai sa po dori këngën e tij të re në bashkëpunim me Lumi Bin dhe me Gjikon, që ishte një këngë që i përket më shumë zhanit hip hop rap dhe që është vetëm për ata që janë të apasionuar pas rapit. Videoklipi ishte shumë i realizuar mirë, se po e pa ngrija o zotë shurqa ishte. Por, interesant. Ka përsa i përket jetës dhe të presim vitin tjetër që se mund të kemi dasëm.
që si të kam thënë, mos u habit, ajo le të kam thënë. Po, ma kënë thënë emision e harrova. Të kam thënë ekskluzive, se po shqivje kështu. Po, po naftuan jemi, po s'naftuan, do shkojmë i dasëm tjetër. Angela, kush vendos janë personajet më interesant të momenti tani në show bizi shqiptar? Për ta mbyllur me qenë se është e 26. Për vetë se Big Brother mendoj që pa dyshim është Arbana, pa dyshim do jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes Luana, edhe për shkak të projekteve të reja, qofshin televizive apo muzikore. Dhe të tjerët janë shumë në gjumë. Muzika, asnjë personazh nga muzika, jo. Elvana për shkak. Ka qenë kam përshtypjen ka qenë Elvana me albumin e saj, pastaj ka qenë Elhajda me Zanin. Edhe është përfolur për një copy paste albumit, të paktën kështu kemi dëgjuar në media. Ajo ka pranuar që në një farë mënyrë Elvana ka qenë e parë që e solli atë lloj rrymë, edhe pse jo të tjerët kanë mundësinë që të bëjnë të njëjtën rrymë muzikore, po. Jo vetëm rrymën, po Elvana solli edhe konceptin e koncerteve, promovimit të albumit, e formës se si sillet edhe marketingu. Andi po kafshon gjuhën. Jo, jo, ti s'po dëgjoj. Sepse se është diskutuar, Lel Hajden le të themi e kanë sulmuar edhe në rrjetet sociale. Po pikërisht, edhe për këtë unë s'kam qenë fare dakord, sepse thonin e para një herë Lajda u sulmua sepse thonin gjitha këngët njësoj. Të pesta këngët nuk ngjanin me njëra tjetrën. Mund të ishim kur bën një album, sigurisht albumi duhet të ketë një logjikë edhe duhet të ketë një linjë. Mua personalisht kam pëlqyer të pesta, edhe ishin prurje goxha të mira për Lel Hajden. Po thoja, një album, koncepti i albumit do më thënë, albumi ka një linjë, pra ka një logjikë, pra duhet ketë, këngët nuk duhet jenë 100% ndryshe nga njëra tjetra, ose në qofë se janë 100% ndryshe nga një tjetra, duhet ketë një storyline apo një loj rëfimi që të ndërlidhe. Kështu që ato në gjeshmërit në së këngëve është do mos doshmërish që albumi duhet i ketë, për nuk është në gjesojnë këngë nga 100%. Mua e Lajda thjesht nga fansat e Elvanës dhe jo nga ata që shijuan për qyën albumin. Po, mendoj se po, ne kemi një gjë, në qofë se e bën dikush një gjë dhe në qofë se bën dikush tjetër një gjë, pra në qofë se ti bën album dhe bën Ariola album, themi të ka kopjuar ty. Sure, ka shpikur ti konceptin e albumit në këtë vënd. Edhe s'ka asgjë tjetër. Mirë, unë pari kompletet sportive dhe kush nuk i solli nga artistët në showbiz, s'kam thënë njërë më kanë kopjuar. Kam pikërisht se cili ka tregun e ti. Pikërisht, ja, e bërë edhe ti reklamën, ja, shikon, ja. Prandaj s'kam qenë fare dakord me këtë zëra që ka kopjuar këtë, por gjithsesi unë mendoj që pesë këngët e Lajdës ishin këngë shumë të mira dhe duheshin. Dhe pikërisht me këtë e mbyllim ishin me të vërtetë këngë të mira, këngë cilësore. Ti Angela kur na vish do na këndosh El Hajden, jo, s'besoj. Do të na këndosh Luanën, Kam e vërtetë. Po nuk mund t'ju ja jap kështu pa. Jemi po dajmë tjetër. Do të na këndosh. Hajde, i lëm surprizë. Se çfarë do na këndoj Angela javën tjetër, na e premtoi që do të vinë në program. Ndërkohë faleminderit shumë që keni qenë sot me ne. Është gjithmonë shumë kënaqësi. Vërtet shumë. Sa herë na thirrni këtu do i. Faleminderit Andi. Faleminderit Angela. Do shkojmë në këtë çast në pak publicitet, miq dashur, do të rikthehemi në pjesën e radhës ku do të vinë përmes Vox Popeve tek ju që na ndiqni nga terreni. Nga terreni nuk na ndjekin, po na ndjekin, jemi live stream. Ha ha.